Tre palestinez kanë mbetur të vrarë në një seri sulme shajrore izraelite në rripin e Gazës, mes tyre dhe një grua 7 zan dhe foshnje e saj 18 muajshe. Më shumë se 12 persona të tjerë kanë mbetur të plagosur. Lajmi është bërë i ditur nga Ministria e Shëndetësisë. Bombardimet nga ajri të ushtrisë izraelite në kufirin e Gazës nisën mbrëmjen e së mërkurës dhe erdhën për shkak se Hamasi lëshoi 10 raketa në territorin izraelit. Forcat e mbrojtjes e Izraelit njoftuan gjithashtu se gjithçka nisi pasi një automjet i policisë u qellua në Gaza. Ata u kundërpërgjigjen dhe lëshuan raketa në territorin izraelit. Sulmet në Gaza vinë në një kohë që Kombet e Bashkuara dhe Egjipti po përpiqen të ndërmjetësojnë një marrëveshje armëpushimi afatgjatë mes Izraelit dhe Hamasit. 4 muajt e fundit, dhuna përgjatë kufirit me Gazën dhe Izraelin është rritur ndjeshëm. Më shumë se 160 palestinezë janë vrarë nga forcat e izraelite. Shumica gjatë protestave të premteve.